vetën e kam bërë dajt. Zonëvita Padash, ta ngatrojmë sot arti me politikën. A mund të më thoni çmendim keni për deklaratat e kryeministit Rama në Serbi dhe reagimin e më pas të kryeministit Vučić? Deklaratat mendoj se kanë qenë mjaft konstruktive, edhe normale, dhe sa është deputet edhe i Vlorës, po të shikosh vazhdimisht pesazhet e Vlorës, si që përishëm dhe ne tani, deklaratat janë mjaft normale. Por e gjimi për ministri Vučić, i cilë e shuajti provokim? Mendoj se është deklarim i momentit, rëndësi ka që vizita, po e cënë shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit. Në vjeshtë